sot do shkoj në parti dhe dua të vesh këtë fustanin. Ky është shumë i thjeshtë, por prisni deri në fund se do i zbukurojmë. Unë nuk i preferoj shpesh partit, po më kanë thënë që në Durrës është një vend me muzikë të mirë. Kështu që sonte do kërcejmë. Fustanin e kam lër vjet, tani kur do psohesh është mirë, po edhe nuk është mirë se shiko sa i gjërmërin ka. Gjithsesi nuk është shumë keq. Ta testoj ma më bie kur kërcej. Jo, pak fare, po nuk do hidhem. Tani do vesh këto takat. Fustani është lëkur, edhe këto këtu janë lëkur. Tani tiki. Dhe takat kombinojnë shumë bukur bashkë. Tani do vendosim aksesorët. Që dekolteja dhe krahët janë zbuluara, do vendos të byzylykun e madh. Shikoni që do i bëjmë fustanin pak më jo aq të thjeshtë. Vëthët e mi të preferuar. Këto vëthët janë dashuri. Do me thënë ndryshojnë komplet veshin sa po i vendos. Si ju duket veshja deri tani? Ju pëlqen? Shikoni. Shpejt unazat. Mirë, kjo nuk do të futet kështu që po vendos këtu. 2 opsione çantash, ose do dukem fancy ose do dukem pak më thjesht. Cila shkon më shumë? Mbase, marr këtë. Tregoj edhe një herë kështu nga larg. Dhe kjo ishte veshja për sot. Shpresoj shumë që t'ju ketë pëlqyer. Shihemi nesër. Mua.